Mjeti tip Audi që rezulton të jeti vjedhur në Milot, u gjetën një palë targa, maska dhe doreza dhe dyshohet se janë përdorur nga autorët në një tentativë për grabitje. Por për detajet e kësaj ngjarje do të na informojë gazetari Prend Shota. Shota, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka ndodhur? Cilat janë informacionet? Një aksident automobilistik ka ndodhur sot në mëngjes në aksin e vjetër, Pushkruj Laç. Aksidenti ka ndodhur në afërsi të Somanës. Në një makinë me targa falso, udhëtonin Flogert Vogli dhe Gent Dela. Policia e Krujës i ka bërë me shenjë që të ndalonin. Ato nuk kanë ndaluar, por kanë shtuar shpejtësinë, aq sa kanë mundur dhe si përfundim kanë dalë nga rruga, kanë rënë në një kanal anësor të rrugës dhe si pasoi, Flogert Vogli është plagosur dhe është në spitalin ushtarak në Tiranë ose në spitalin e traumës, ndërsa Gent Dela ka vdekur në vend. Gent Dela është nga rrethina e Pushkrujes, ndërsa Flogert Vogli është nga fshati Borizan. Policia në herë, të më thonë, ku ke qenë se i kishte edhe në ndjeke dhe në vëzhgim të plotë të mund të shlevizi po të dhenë, ka shkuar në vendin në ngjarjes, ka rrethuar vendin, aty ka ndarë dhe dregëria policisë Durrësit, plus komisariati Krujes dhe këto makina që përdorin këto, kishe aty makinën gjetur dy paltarga të ndryshme, makina është vjedhur në glatë para të disa ditësh, edhe ato e përdorin këtë naturisht për qëllimet qia, se edhe pa. Është dyshohet që ngjarja nuk ka qenë kështu spontane, naturisht nuk mund të ndodhë një gjë e tillë, por ka qenë e mirë menduar dhe qëllimi për cilin. Por qëllimi nuk është i qartë nëse këto do ta përdornin për grabitje apo për një veprim edhe më të rënd që mund të jetë ndoshta ndaj vrasja diçka e tillë. E kuptoj. Faleminderit të Shota për informacionin që përcolle lidhur me aksidentin me vdekje të ndodhur në rrugën Fushë-Shkruj Kurbin. Do të përqendrohemi tani tek një tjetër informacion. Një operacion antikanabis po zhvillohet në mbar vendin. Në fokus është kontrolli i territorit, nëse është kultivuar lënd narkotike dhe përveç sektorit antidrog janë të angazhuar edhe strukturat të tjera nga drejtoritë vendore dhe komisariatet, por Doriana Bezat do të na informojë për më gjërë. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida, mëngjesin e kësaj të